Përshëndetje të gjithëve dhe ju uroj gëzuar festat. Shpresoj të jeni duke kaluar një kohë të mrekullueshme me familjarët tu, me njerëzit tuaj të dashur. Sot kam menduar që të bëjmë një make-up për festa. Kemi qerpik falso, gjëra të këtij natyre. Kam dalë çik nga vetja, e di. Qëndroni e ndiqni videon deri në fund për të parë rezultatin. Concealer me të dyja brendet që më pëlqejnë tani për këtë moment. Shpresoj t'i këtë pëlqyer look-u. Kam përdorur ngjyrat e kumbullës. Do t'i tregoj të gjitha, thuajse të gjitha produktet që kam përdorur, që nga kremra, tretusi. Shpresoj t'ju këtë pëlqyer, shpresoj t'a provoni. Duke ruar gëzuar festa.